Situatë e rënduar nga zjarret nga jugu në veri, 12 vatra në 24 orë, shkrumbohen 10 hektar pyje dhe rrezikohen banesat e disa fshatrave. Gjykata e krimeve të rënda dënon me 104 vjet burg gjysej 9 anëtarët e grupit të Xibrakës. Banda krijoi laborator për përpunimin dhe trafikimin e kokainës. Kryeministri Rama bashkëbisedim me banorët e Vajçarit, dëgjon sugjerimet për programin e ri, strukturë e posaçme për bashkëqeverisje me qytetarët. Demokratët e Vlorës firmosin peticionin e dytë kundër Lulzim Bashës. Nesër Astrid Patosi dhe kritikët e tjerë nisin turin e takimeve në rrethe për anullimin e garës. Prokuroria heton edhe pistën e trafikut të drogës për zhdukjen e biznesmenit vlonjak dhe ndihmësit të tij. Kërkohet makina dhe servisi ku u riparua skafi. Mbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Shqipëria vazhdon të jetë në kërcënimin e zjarreve. 12 vatra të shfaqura në 24 orët e fundit nga veriu në jug kanë shkrumbuar 10 hektar me pyje dhe shkure. Shërbimet zjarrfikse dhe ushtria janë shpërndarë në 12 qarqet e vendit, ndërsa nga ajri po ndërhyjnë helikopterët. Rreth 20 hektar me pishë dhe shkure u dogjën dhe u shkrumbua nga flakët, të cilat janë favorizuar dhe nga era. Punojësit e shërbimit pujor të Bashkisë së Klosit, të ndihmuar nga Inspektorati Shtetëror i Mjedisit dhe banorët të zonës të shërbimit zjarrfikës, e kanë patur krejt të pamundur të neutralizojnë flakët, të cilat përhapen me shpejtësi. Kjo është pamja që të ofron sot mali në fshatin Patin Klosku, zjarri ranë në sipërfaqe me shkure dhe pisha të larta. Vatra e zjarrit e shfaqur në këtë zonë vazhdon të jetë aktive. Numri i pishave të dëmtuara ka shkuar në mbi 15.000 rënjë. Zjarri është përhapur me shpejtësi të madhe, duke rrezikuar dhe disa banesa në vendin e quajtur Qafa e Burrelit. Drejtori i shërbimit pyjor në Bashkinë Klosi Etmir Reçi kërkon ndihmë nga ajri, pasi vetëm në këtë mënyrë mund të shuhen flakët, për ndryshe dëmi do të vazhdojë të rritet akoma dhe më shumë. Po bëjnë mundur fikën e zjarrit, por është e pamundur, zjarrfikja nuk hyj dhe kërkojmë forca nga ajri për fikur zjarrin këtu në Qafdar. Pavarësisht janë ndjekur rreth 20 hektar pyje pishë butë. Një tjetër vatër zjarri është aktive dhe në malin e Lezit në njësinë administrative Gur në Bashkinë e Klosit. Në flakët e zjarrit është përfshirë një sipërfaqe me drua au. Betejë me flakët vazhdon në të gjitha qarqet e vendit, ndërsa bilanci i dëmeve sa vjen dhe rritet. Shtabi i emergjencave civile raporton se 12 vatra janë aktive, disa prej të cilave kërcënojnë të përhapen më tej. Nga veriu në jug 10 zjarre kanë shkrumbuar masivet pyjore sipërfaqe të konsiderueshme me shkure. Për shuarjen e flakëve janë angazhuar 115 zjarrfikse me 13 automjete, 50 forca ushtarake dhe 79 vullnetar. Ndërkohë nga ajri veprojnë dhe helikopterët e forcave të armatosura. 9 të akuzuarit e grupit të Xibrakës janë dënuar nga gjykata e krimeve të rënda me 104 vite burgim në total. Ata u shpallën fajtor për akuzën e trafikut ndërkombëtar të drogës. Gjykata e krimeve të rënda shpalli këtë të martë vendimin për 9 pandeurit e grupit Xibraka, të cilët u dënuan në total me 104 vjet burg. I pranishëm në sallën e gjyqit ishte vetëm Ilir Hyseni, i cili do të qëndrojë në qeli për 12 vite. Ermal Hoxha, nipi i ish-diktatori, do të vuajë 10 vite dënim. Me nga 12 vite u dënuan edhe 2 kolumbianët, Cesar Avia dhe Walter Moreno. Vëllezërit Arjan dhe Kelmen Talipi u dënuan respektivisht me 10 dhe 11 vite burg, ndërsa Sajmir Batku dhe i shpalluri në kërkim ndërkombëtar Genci Xhixha u dënuan me nga 13 vite. Për Gentian Gjonin, gjykata vendosi që ai të vuajë 11 vite burgim. Grupi i kokainës u godit në janar të vitit 2015 kur në fshatin Zibrak të Elbasanit u zbuluar një laborator për përftimin e kokainës. Ky
Ky ishte laboratori i parë i mirëfillti i drogës në Shqipëri. Për këtë qëllim kishin ardhur në vendin tonë edhe 2 kolumbianët. Sipas organit të akuzës, hetimi kishte nisur në dhjetor të 2014-s nga policia gjermane, e cila mbante në nënvëzhgim Ilir Hysenin dhe të dashurin e tij, Pranvera Ebeling, e cila është ende në kërkim. Kryeministri është takuar me banorët e Vajqarit, me të cilët ka diskutuar rreth problematikave dhe shqetësimeve të tyre. Edi Rama tha se një strukturë e posaçme e qeverisë do të ngrihet për të vënë në zbatim bashkëqeverisjen me qytetarët. Bashkëqeverisja me qytetarët ishte lejtmotivi fushatës së Partisë Socialiste në zgjedhjet e 25 qershorit. I vendosur për të realizuar këtë, kryeministri Edi Rama ka nisur edhe vetë dëgjesat publike. Ai është ndalur në Vaqar për të biseduar me banorët rreth problematikave e shqetësimeve. Rama foli për mënyrën se si do të organizohet administrata gjatë mandatit të dytë. Ky proces do të shkojë paralelisht me një reformë shumë rrënjësore të administratës. Kjo bëhet vetëm nëse na jepni ne timonin pa na ulur tjerë në prerë. Pra, çuarja e tepsisë për skrap sa administrata është e gatshme t'ju përgjigjet nevojave të tyre. Pra, si do risistemohet gjithë administrata shtetërore. Patjetër, tek mënyra si është strukturuar çdo mekanizëm, çdo strukturë, çdo zyrë që duhet të ndryshojë. Për të garantuar bashkëqeverisjen, Rama tha se shumë shpejt do të ngrihet një strukturë e posaçme. Ministri do kenë një strukturë të posaçme për të garantuar këtë bashkëqeverisje. Që asgjë nga ato që ngrihen në sistemin e brendshëm të koalicionit, ku çdo antar dhe antare e regjistruar përmes platformës që ne tani e kemi nxjerrë për diskutim dhe bëjmë plotësisht funksionale në shtator, të mos iki mos ta marrë era. Dhe çdo zyrtar ta di që nëse nuk i përgjigjet me korrektesë qytetarit që ka përballë, potencialisht qytetari që ka përballë mund të jetë një antar i kësaj trupe bashkëqeverisë. Edhe sa të dali nga zyra, menjëherë e çon sinjalin deri te ministri. Kryeministri siguroi se do të bëhet reformë e thellë në administratë për ta shkëputur atë një herë përgjithmonë nga ndikimi i partive politike. Denoncimet publike ndaj nënpunësve që dyshohet se abuzojnë me detyrën do të verifikohen që të gjitha. Ministra Milena Harito siguroi se vetëm rastet e shkeljeve të provuara do të shoqërohen me masat përkatëse. Të gjitha denoncimet që qytetarët kanë bërë pas thirrjes së kryeministrit Edi Rama për të treguar me emër çdo punonjës të administratës publike që shkel ligjet do të verifikohen, por rrezikojnë këto denoncime të krijojnë një klim pasigurie dhe penalizime të padrejta e selektive në radhat e nënpunësve. Ministri i Administratës Shtetërore thotë se vetëm për rastet që do të rezultojnë të vërteta do të merren masa. Njerëzit mund të shprehin frustrimin e tyre, njerëzit mund edhe të thonë dhe të pavërteta. Gjërat që ata do të thonë në përgjithësi do të verifikohen dhe vetëm rastet që verifikohen sigurisht do të merren masa. Nuk bëhet fjalë për asnjë gjë që nuk është e verifikueshme. Paralelisht me denoncimet nga qytetarët për shkelje nga ana e nëpunësve, është kërkuar që të bëhen publike edhe të gjithë ata që kanë një vend pune pa merit. Rrezikojnë ata që nuk kanë kualifikimet e duhura, që kanë hyrë në mënyrë të paligjshme, që kanë hyrë pa rregulla. Kryeministri e ka fjalën, siç e u shpjegova, që nëse ka rekrutime të paligjshme, jo të merituara, pa diplomat e duhura, pa meritokraci, sigurisht ato nuk janë të bazuara në mënyrën se si funksionon administrata publike. Ministri Harito pranon se pjesë e shërbimit civil mund të jenë edhe persona, punësimi të cilëve mund të jetë kryer në kundërshtim me ligjin. Në institucionet të cilët nuk janë pjesë e shërbimit civil, rekrutimet bëhen nga drejtuesi i institucionit. Dhe mund të ketë, nuk e dim nëse ka, por mund të ketë raste paligjshmërie. Pas fitores së zgjedhjeve, kryeministri Rama ka paralajmëruar nisjen e fushatës së pastrimit të administratës shtetërore nga ata që i ka përkufizuar si kancer. Ai ka theksuar po ashtu se do të bëhen edhe ndërhyrje në ligjin për konfliktin e interesit.
Firmoset peticioni i dytë kundër Lulzim Bashës, ashtu si në Korç, edhe në Vlorë, 10 anëtarë kërkuan anullimin e garës për kreun e ri të partisë. Nisma bëhet në kohën kur Astrid Patozi dhe kritik të tjerë të Bashës do të nisin nesër një tur takimesh në rrethe për të bllokuar fushatën, që ata quajnë fars. Pas Korçës janë demokratët e Vlorës, të cilët kërkojnë anullimin e garës për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike. 140 anëtarë të PD-s në Vlorë kanë firmosur një peticion ku kërkohet shpallja pavlefshme e akteve të nxjerra nga dy nënkryetarët dhe anullimi i 22 Korrikut. Peticioni është i njëjtë me peticionin e 130 demokratëve të Korçës, ku theksohet përgjegjësia e Lulzim Bashës për humbjen e thellë në zgjedhje. Por këtë herë peticioni nën Vizion dhe nevojën e mbledhjes së Këshillit Kombëtar të PD-s. Në fakt, puna për mbledhjen e Këshillit Kombëtar ka nisur prej ditësh në Tiranë, kundërshtarët e Bashës po mbledhin firmat për thirrjen e këtij forumi. Sipas statutit, Këshilli Kombëtar mblidhet brenda 2 javëve, kur kërkojnë 1/4 e anëtarëve, dhe kritikëve ju duhet firma e 69 demokratëve që janë pjesë e Këshillit Kombëtar. Betejë e kundërshtarëve të Bashës po fokusohet tek anullimi i garës, të cilën e konsiderojnë fars dhe të ndërtuar në kundërshtim me statutin, si dhe tek nevoja për të bërë analizën e humbjes në zgjedhje. Këtë betejë ata e humbën në mbledhjen e kryesisë që u zhvillua një javë më parë, e duke se numrat nuk i favorizojnë as në Këshillin Kombëtar. Përtej këtyre lëvizjeve, grupi kundërshtarëve nga e mërkura do të shkojnë në degët e partisë për të takuar të gjithë anëtarët e PD-s e për t'u shpjeguar parimet e betejës së tyre. Astrid Patozi, i cili shpalli kandidaturën e tij për kreun e PD-s, por duke kërkuar rregulla loje të cilat nuk ju plotësuan, do të jetë pasditën e së mërkurës në Durrës. I shoqëruar nga figura të njohura të Partisë Demokratike, Astrid Patozi do të nisë nga qyteti bregdetar një tur në të gjithë Shqipërinë. Dy rivalët për kryetar të PD-s dhanë qëndrime të kundërta për humbjen në zgjedhje. Basha foli për vjedhjen e votave që sipas tij nuk arriti ta ndalë as marrëveshja me Ramën, por Eduard Selami e shikon dështimin te braktisja që PD-i u bëri shtresave kryesore që përfaqëson. Për Lulzim Bashën, mazhoranca e dalë nga zgjedhjet e 25 qershorit nuk është legjitime. Gjatë takimeve me demokratët e Vorës së Tiranës, Basha theksoi se rezultati zgjedhor reflekton shitblerjen e votës. Kjo që ka dalë në këtë zgjedhje kurse si s'mund të jetë një qeveri legjitime dhe nuk ka shansin të qeverisë në mënyrë legjitime dhe drejtë. Jo vetëm sepse vjen me një deficit demokratik, pa votën e vërtet qytetarëve, pa vullnetin e vërtet qytetarëve, por sepse ardhja pa plan e pa vizion, po duket që këto orë, këto ditë, këto javë para. E keni parë, s'kam para për të paguar rrogat e mësuesve. Ekonomia është në kolaps, këta nuk kanë zgjidhje. Basha ka folur edhe për marrëveshjen me kryeministrin Edi Rama, duke theksuar se ajo nuk arriti të frenojë mekanizmin e deformimit të zgjedhjeve. Por siç e dim fare mirë, 98 maj legjitimoi kauzën tonë drejt para çdo shqiptari dhe para komunitetit ndërkombëtar, nuk arriti as ta frenojë, as ta shkatërrojë mekanizmin që ishte vënë në lëvizje. Këtë e dini fare mirë ju, e din gjithë demokratët, e din gjithë qytetarët. E di unë, e di i madhe i vogël, se me çfarë u përballëm që javën e parë pas kësaj marrëveshje politike. Me një kundërshtar politik që tashmë kishte minuar tërësisht terrenin elektoral, me shpërndarje masive parave të pistat drogës dhe përqindjeve të tenderave dhe koncesioneve korruptiv, për detyruar qytetarët të jetërsojnë vullnetin e tyre apo duke mbledhur kartat e identitetit. Ndërsa Eduard Selami gjatë takimit me strukturat e Partisë Demokratike ka theksuar se arsyet e humbjes në 25 qershor duhen gjetur tek braktisja që Partia Demokratike ka bërë shtyllave kryesore të saj, si çështja e pronave apo edhe ish të përndjekurit. Po vazhdojmë të humbasim sepse kemi braktisur demokratët, kemi braktisur strukturat, kemi braktisur demokracinë e brendshme brenda partisë. Dhe do të rikthehemi më të fuqishëm dhe se më përpara, do të ringrihemi duke i vendosur këto themele të shëndoshës që kemi patur. Sipas Selamit, Partia Demokratike duhet të bëjë një analizë të plotë të humbjes. Është koha për një analizë të sinqertë, të hapur, e të shikojmë gjërat në sy. Nuk mjafton çka bën kundërshtari. Kundërshtari atë punë ka. Edhe unë kam thënë dhe themi përkas aty grupimi njerëzish që kur diçka nuk shkon, e kërkoj fajin tek vetja, jo ke tjetri. Pra janë njerëz që shikojnë pas hyrë për të përmirësuar veten dhe njerëz që shikojnë dritare për të fajsuar tjetrin. Ta dritares mund ndjehen mirë, por nuk janë ata që ecin përpara dhe kanë sukses. Selami ka përsëritur se gara në PD është e pabarabartë, duke shpjeguar se ai është pjesë e saj për të dhënë eksperiencën e tij për ringritjen e Partisë Demokratike.
Edhe LSI pretendon se zgjedhjet e 25 qershorit u shoqëruan me vjedhje të votave, manipulime dhe presione. Monika Kryemadhi paralajmëroi një betejë të fortë në parlament kundër Ramës, ndërsa ftoi edhe çdo forcë tjetër që kundërshton mazhorancën e re. Monika Kryemadhi ka drejtuar për herë të parë kryesinë e LSI-s me statusin e kryetares së kësaj force politike. Drejtuesi e re e partisë që bashkëqeverisi vendi me socialistët në 4 vitet e fundit, përsëriti akuzat për vjedhje dhe manipulim të votave në zgjedhjet e 25 qershorit. Mazhoranca e dalë nga zgjedhjet e 25 qershorit është një mazhorancë fiktive përmes një procesi të deformuar dhe të manipuluar. Do të vazhdojmë evidentimin e farsës së 25 qershorit me fakte dhe dokumenta të shumta të manipulimit, të dhunës policore dhe bandave kriminale që shkaktuan deformimin e rënd të votës së shqiptarëve në këto 25 vjet. Kjo detyrë tashmë do të mbetet një prioritet, pasi opinioni minut pas minute po njihet me fakte të reja dhe të ronditëse, të grabitjes dhe të tjetërsimit të votës në zgjedhjet e 25 qershorit. Kryemadhi deklaroi se LSI do të jetë opozita e vërtet në parlament, por nuk nguroi të ftojë çdo parti të bashkëpunojë për të bërë oponencën e qeverisë së Partisë Socialiste. Fatet e demokracisë janë më në udhëkuq se asnjëherë tjetër dhe kjo kërkon krijimin e një fronti kombëtar opozitar pa dallime ideologjike, pasi themeli i demokracisë, vota e lirë është goditur rënd në mënyrë të strukturuar kriminale dhe epidemike në të gjithë vendin. Ndaj kërkoj nga të gjithë ju angazhimin tuaj maksimal dhe të gjithë anëtarëve të LSI-s dhe mbështetësve të saj për t'ju përgjigjur këtij momenti dhe përgjegjësisë politike më të madhe që LSI ka pasur ndonjëherë. Në fund të mbledhjes, vendskryetari Luan Rama tha se kryesia vendosi nisjen e procesit të riorganizimit të kësaj partie. Ndërkohë u mor vendimi që ish kryetari Petrit Vasili të drejtojë grupin parlamentar në legjislaturën e ardhshme. Për kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, procesi elektoral i 25 qershorit regjistroi shkelje dhe incidente. Klemen Zguri ka kërkuar nga ministrat teknik që janë pjesë të task force-s të bëjnë publik sa më parë raportin. Të miratoj tabelën përmbledhje të rezultatit për zonën zgjedhore. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klement Zguri kërkon task force-së ngritur nga qeveria për monitorimin e zgjedhjeve të 25 qershorit apo Departamentit të Administratës Publike të zbardhin problematikat që kanë shoqëruar gjithë procesin zgjedhor. Sipas tij, procesi ka regjistruar incidente dhe shkelje, të cilat kërkojnë reagim. Është momenti që këto organizma të bëjnë publik rezultatet e punës tyre. Në mënyrë të veçantë, organet e ndjekjes penale kanë regjistruar çështje hetimore për cilat shqiptarët presin hetim të shpejtë, të pandikuar politikisht, profesional dhe të drejtë. Shqiptarët presin të bëhet publik sa më shpejt rezultati i procedimeve penale, për të gjitha veprat penale në fushën e zgjedhjeve që janë nën hetim. Për kryekomisionerin Zguri është e nevojshme që drejtësia të vihet në vend përmes zbatimit të ligjeve. Qytetarët kanë nevojë ta shohin drejtësinë penale në fushën e zgjedhjeve në veprim dhe në lartësinë e ligjit. Pa lajme serioze, të besueshme dhe të qëndrueshme nga organet e ndjekjes penale, nuk mund të ringrihet besimi i publikut tek zgjedhjet. Për këtë arsye, u bë thirrje të gjitha institucioneve të përfshira të përmbyllin me përparësi procedurat e tyre të hetimit administrativ apo penal dhe të bëjnë sa më shpejt publike rezultatet e punës tyre. Për drejtuesin e institucionit përgjegjës për administrimin e zgjedhjeve, veprimtaria efikase e organeve të ngritura nga qeveria është vendimtare që të parandalohen ngjarje apo fenomene të shkeljes së ligjit në fushatën e zgjedhjeve në të ardhmen. Shefi i delegacionit të Parlamentit Evropian në misionin e vëzhgimit të zgjedhjeve të 25 qershorit Eduard Kukan raportoi në Komitetin e Punëve të Jashtme për procesin elektoral. Ai tha se zgjedhjet në Shqipëri duhet i jepet rëndësi për kontekstin politik në të cilin ato u zhvilluan. Kukan nënvizoi se OSBE-UDIR është fokusuar më shumë në çështje dhe probleme teknike të zgjedhjeve. Ndërkohë, eurodeputetë ndryshëm u shprehën se mos kontestimi i zgjedhjeve dhe mungesa e ngërçeve të mëtejshme politike në Shqipëri tregon për një rikthim të normalitetit demokratik në vend. Ndaj, nuk ka më kuptim shtyrja e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Tatimet nisin kontrollet në zona turistike, kryhen mbi 1000 verifikime, gjendet 100 raste të punonjësve në të zezë, bizneset ndëshkohen me gjoba.
Kujtohet 22 vjetori masakrës së Srebrenicës, mbi 8.000 burra dhe dje musliman u qelluan pa mëshirë nga forcat serbe, ceremoninë ndërrimi edhe në Shkup. Kërkimet për biznesmenin vlonjat Adriani Jaho dhe ndihmësin e tij Arisel Dmaze janë ndërprer, po hetimet të vijojnë dhe janë fokusuar te gjetja e makinës me të cilin ata udhëtuan drejt Durrësit, si dhe servisit ku pretendohet se po riparohej skafi. Një nga pistat që po ndiqet është dhe ajo e implikimit në trafik droge. Zhdukja e biznesmenit Adriano Jaho dhe mikut të tij Arisel Dmaze në det të hapur vijon të mbetet një mister. Kontakti i tyre i fundit ka qenë me një mik nga Durrësi, të cilit i kanë kërkuar që të vinë në ndihmë, pasi skafi kishte nisur të fuste ujë. Kërkimet mësohet se janë ndërprer pasi nuk u gjet asnjë shenjë mjetit lundrues ose dhe të personave, ndërsa janë forcuar dyshimet se skafi është fundosur. Burime pranë uniformave blu thanë se kanë nisur hetimet për gjetjen e automjetit me të cilin Jaho dhe Maze udhëtuan nga Vlora për në Durrës. Deri më tani makina nuk është gjendur pasi nuk ka asnjë të dhënë për të, ndërsa prokuroria pritet të marrë në pyetje mikun e dy të zhdukurve, si personi i fundit që ka pasur kontakt me ta. Ai ka dorëzuar në polici të dhënat e telefonatës, por mbetet për të parë nëse ora e thirrjes dhe qeliza telefonike do të mund të bëjnë lokalizimin e skafit. Nga ana tjetër, familjarët thanë se 52 dhe 28 vjeçari shkuan në qytetin e Durrësit për të marrë mjetin tip skaf, pasi e kishin lënë për shërbime në një servis. Mendohet se pasi kanë marrë mjetin, ata kanë dalë në det për ta provuar, por pa kaluar nëpërmjet portit të Durrësit. Sipas burimeve nga policia, mendohet se skafit i kanë rënë tapat që shërbejnë për shkarkimin e ujit dhe kjo ka sjellë probleme. Blut janë vënë në kërkim të servisit në të cilin ka qenë skafi për të mësuar më shumë detaje mbi problemet e mjetit. Ndonse është ende herët për të mbërritur në konkluzione. Policia e ka shtrirë hetimin në disa pista ku nuk përjashtohet dhe ajo e trafikimit të lëndëve narkotike. Kjo për shkak se dy miq ndonse sipas familjarëve ishin të apasionuar pas peshkimit. Mjetin 8 metra të gjatë dhe me motor të fuqishëm nuk e kishin kaluar nëpërmjet portit. Kryebashkiaku Erion Veliaj konfirmon se 3 projekte të rëndësishme do zbatohen në Tiranë. Ai dha detajet gjatë takimit me studentët dhe arkitektët e Harvardit. 3 projekte të reja të mëdha do të zbatohen në Tiranë. Kryebashkiaku Erion Veliaj ka zbuluar këtë të marrë detajet e tyre. Bëhet fjalë për ndërtimin e një parku qendror tek bulevardi i ri, e një qendre shumë funksionale në kombinat dhe ndryshimin e fasadave. Projekti i parkut qendror tek bulevardi i ri. Bëhet fjalë për një hapësirë e cila është vendosur në të majt të bulevardit të ri, e cila është një hapësirë rreth 6 herë më e madhe se sa parku Rinia, që do të krijojë parkun e ri qendror të qytetit. Është negociuar që të gjitha ndërtimet të zhvendosen në periferi dhe ajo hapësirë pranë bulevardit të ri të jetë një mushkëri e re për Tiranën. Projekti i dytë ka të bëjë me projektin ose me idenë e poliqendrave të Tiranës. Plani i Stefano Boerit parashikon një Tiranë me disa qendra, pra një qytet policentrik. Shumë është folur, 20 ca vite ka ardhur kohë që ta bëjmë realitet. Në pamundësi për t'i filluar gjitha një herësh, ne kemi përzgjedhur kombinate. Ndërkohë prezantimi i tretë ka të bëjë me fasadat e Tiranës. Ka fasadë ke Pazari i Ri, pa jo fasadi ka shtuar vlerën deri në 2-3 herë shtëpive ke Pazari i Ri, atyre apartamenteve që në fakt po rënoheshin. Kështu që kush është aq naiv dhe të mendojë që e bukura nuk ja shton vlerën qytetit, ja fut kot. Këto projekte për planifikimin urbanistik të Tiranës kanë pasur asistencën e arkitektëve të ardhur nga Harvardi. Prej një Korriku, tatimet kanë nisur një aksion të gjerë kontrolli në zona turistike. Nga verifikimet e kryera janë gjetur 100 punonjës të pasiguruar, si dhe shkelje të tjera me faturat për të cilat bizneset janë dëshkuar me gjoba. Turizmi mbetet një nga sektorët me informalitet të lartë, një fakt ky i njohur, por çka është më shqetësuese, ky fenomen nuk po njeh reduktim. Dëmi është ndaj buxhetit të shtetit pasi konsumatorët vijojnë të paguajnë çmime të kripura për shërbime turistike. Administrata tatimore thotë se nga data 1 Korrik ka nisur një kontroll në zona turistike me qëllim parandalimin e abuzimeve dhe ajo çka është konstatuar janë shkelje të pafundme. Fatkeqësisht është për të ardhur keq që gjë në raste pafund shkeljesh të rregullave të dokumentimit të madrave, mos pajisje me kasë fiskale, lëshim kupona tatimor me printër jo fiskal, mos lëshim kupona tatimor. Kemi konstatuar gjithashtu tatim pagues të cilët kanë marrë të punësuar në punë, por këto të punësuar nuk i kanë të deklaruar. Për gjitha këto sigurisht janë mbajtur
a konstatimet janë mbajtur procese verbalet, janë vendosur edhe penalitetet. Ndonë se bizneset janë dëshkuar, duket se gjobat nuk i ndalojnë operatorët turistik që informalitetin e tyre ta vijojnë pas një pengesë. Janë vendosur gjoba pa fund, janë konstatuar apo janë gjendur punonjës të pa regjistruar, të pa deklaruar, dhe vetëm në harkun e 4-5 ditëve të fillimit të zbatimit të këtij plani veprime, janë konstatuar më shumë se 100 punonjës të pa regjistruar. Janë rreth 1000 kontrolle në fakt. Rreth 1000 verifikime të kryera në terren. Nga muaji qershor ka hyrë në fuqi edhe TVSH-ja e hotelerisë në masën 6%, por mbetet një sfidë më vete që reduktimi i normës së TVSH-s të stimuloj bizneset e kësaj fushë të formalizohen. Të gjitha institucionet do të nënshtrohen kontrolleve për sigurinë e dokumentacionit, këtë të marrë të shkryuar edhe Inspektoriati i Arkivave. Kreu Inspektoriati Qendror Shkëlqim Hajdari tha se verifikimet do të bëhen online për të shmangur abuzimet. Asnjë biznes të mos pranoj inspektor me bllojqe në dorë, pasi çdo kontroll do të zhvillohet online në mënyrë që të shmangen abuzimet e korrupsioni. Kjo është porosia e kreut të Inspektoriatit Qendror Shkëlqim Hajdari. Të refuzojnë dhe të mos pranojnë nga kjo ditë inspektoratet të cilët duan t'i bëjnë inspektimet në mënyrë të paligjshme, siç janë inspektimet me bllojqe. Tashmë ka mbaruar faza e trajnimit, e shpërndarjes së pajisjeve për ta bërë inspektimin online, edhe shërbimi i internetit, dhe çdo inspektim që do të bëhet në shkelje të ligjit dhe në formën e duhur ligjore, do konsiderohet paligjshmëri dhe inspektorët që do veprojnë do marrin jo thjesht përgjegjësi administrative, po edhe me gjërë se kaq. Këtë të martë u krijua edhe Inspektoriati i Arkivave, që do të zhvillojë kontrolle në çdo institucion që ka përgjegjësi mbi dokumentet. Më shumë se ju, nuk e di kush tjetër se sa të rëndësishme janë mbajtja e dokumentacioneve të gjithë organeve shtetërore në përputhje me ligjin, ruajtja e tyre, e cila është një trashëgimi e madhe e kulturës dhe historisë së vendit tonë. Inspektimi online pritet që të minimizojë një herë mirë abuzimet që bëhen veçanërisht ndaj biznesit. Sot mbushen 22 vjet nga masakra e Srebrenicës. Në Bosnjë kujtohet si njëra prej ngjarjeve më të rënda të ndodhura në Europë që pas luftës së dytë botërore. 8.000 burra dhe dje musliman u vran nga forcat serbe. Në Bosnjë Hercegovinë përkujtohet 22 vjetori i masakrës së Srebrenicës. Më 11 korrik të vitit 1995 në Srebrenicë hyn forcat e ushtrisë serbe, të cilat vranë rreth 8.000 bosnjak musliman, burra dhe të rinj. Edhe këtë vit nuk merr pjesë asnjë zyrtar nga Serbia. Vetë bosnjakët kanë thënë se zyrtarët serb janë të padëshiruar me që konsiderohen shkaktarë dhe bashkëpjesëmarrës në këtë masakër. Edhe komuniteti bosnjak i Republikës së Maqedonisë mban një marshim në nderim të viktimave, i cili do të fillojë për xhamisë së Murat Pashës në çarqinë e vjetër të Shkupit. Në këtë përvjetor, një rrëfim drejtërues vjen nga Nexhat Avdić, i cili kujton kohën kur ka qenë i shtrirë në tokë, ndërsa forcat serbe masakruan 8.000 burra e djem musliman në Srebrenicë. Ai thotë se ka vendosur të flasë për historinë e tij, për t'i kundërshtuar ata që bëjnë përpjekje të mohojnë masakrën më të madhe në Europë që nga lufta e dytë botërore. Lista serbe shprehet e gatshme të ulet për bisedime me Ramush Haradinajn për formimin e qeverisë, ndërkohë vetëvendosja dhe LDK kanë refuzuar ftesën e kreut të AK-s për t'u takuar. Ndërsa Fatmir Limaj thotë se nuk ka dyshime që Ramush Haradinaj do të jetë kryeministër. Ramush Haradinaj ndonë se shpreh i bindur se do të bëjë qeverinë, ende nuk e ka 61 votat e nevojshme të deputetëve për të zgjedhur kryeministër i Kosovës. Por deputeti i listës serbe Slavko Osimi që jep shpresë për të biseduar me të nominuarin për kryeministër nga koalicioni PDK-AAK-Nisma. Ne fillimisht presim që sa më shpejt të konstituohet kuvendi për të formuar dhe për të marrë çdo gjë që na takon në komisionet parlamentare si grup parlamentar i mirë organizuar dhe i fortë. Jemi të gatshëm të marrim pjesë në konsultime politike me përfaqësuesit e partive shqiptare në mënyrë që të vendosim për qëndrimet dhe për perspektivat politike. Sigurisht që është në interesin ton që institucionet sa më shpejt jetë mundur të fillojnë të funksionojnë me kapacitet të plot dhe ne presim që partitë shqiptare të kuptojnë se pa një prani të fortë serbisë në procesin politik, ne nuk mund të kemi vlera europiane, institucionale, sociale dhe standarde në Kosovë. Ndërkohë Fatmir Lima i thotë se nuk ka dyshime që Ramush Haradinaj do të jetë kryeministri i ri i vendit. E mirë kuptoj qëndrimin e Listës Demokratike të Kosovës në raport me Partinë Demokratike për shkak të kaluarës së tyre.
Ajo që ne sot po punojmë dhe jemi të fokusuar është një gjë që ky koalicion i cili ka dalë parë në zgjedhjet e kaluara, në zgjedhjet që janë, ta fitoj mandatarin dhe mandatari ta krijojë qeverinë. Ky është fokusi ynë, domethënë me zotën Edi kryeministër. Dhe ky është angazhimi dhe fokusi ynë tani për tani dhe asgjë tjetër nuk është në tavolinën tonë se prioritetet tona në këtë moment. Një ditë më parë, Haradinaj ftoi në takim krerët e partive politike. Vetëvendosja i është përgjigjur negativisht ftesës, duke theksuar se pranon të ulet në bisedime vetëm me AAK-n dhe jo me të ashtu quajturin koalicioni i luftës. Artistë nga Europa dhe Azia mblidhen në Korçë në edicionin e 8 të festivalit të skulpturës në parkun e qytetit. Deri tani janë vendosur 50 vepra, të cilat pas përfundimit të eventit mund të integrohen në sheshe të tjera të vendit. Është koha kur Korça rihetëzohet nga skulpturat, sepse për të 8 vit radhazi, ky qytet përjeton atë që nuk e gjen asnjë vend tjetër të Shqipërisë. Ndryshe nga edicionet e shkuara, ky manifesti i skulpturës është pakzuar me emrin Simpoziumi i Skulpturave, sepse përtej një festivali të artit vizual, në Korçë janë bërë bashk artistë të huaj dhe shqiptar, arkitekte e kurator për të menduar pak më gjatë mbi atë që meriton natyra. Është hera parë në botë që zhvillohet një gjë e tillë, është një test unik i paparë. Ideja e re ishte që skulpturat e bashkëpunojnë me një disciplinë të re, me një disciplinë tjetër, me arkitekturën. Dhe të dyja së bashku të përpiqen të gjejnë një gjuhë e cila nuk do të shërbejë mbase në të vërtetë për një funksion të veçantë, por do shërbejë për të rritur kulturën, ndjenjat, për të rritur emocionet, për të krijuar një gjendje. Veçanta tjetër e këtij simpoziumi është se të gjithë skulptorët vinë nga Europa dhe Azia e largët. Mbresa të jashtëzakonshme ka krijuar edhe Xhen Ali, skulptorja nga Korea e Veriut, që vjen për herë të parë në Shqipëri. It is my big honor to be in Albania to work with. Është një kënaqësi e madhe të bashkëpunoj me artistë dhe arkitektë ndërkombëtar, ashtu sikurse edhe mikpritja e shqiptarëve. Harmonia gjatë procesit të punës më ka shoqëruar çdo ditë qëndrimi në Korçë. Jam e bindur që veprat që do të realizohen në Shqipëri do të jenë vërtet të bukura. Deri më tani në parkun e qytetit janë mbledhur 50 skulptura nga artistët pjesëmarrës, që ashtu sikurse edhe arkitektët do të qëndrojnë 12 ditë në Korçë për të parë edhe mundësinë e integrimit të këtyre skulpturave edhe në parqe të tjera të vendit. Situatë e rënduar nga zjarret nga jugu në veri, 12 vatra në 24 orë shkrumbohen 10 hektar pyje dhe rrezikohen banesat e disa fshatrave. Gjykata e krimeve të rënda dënon me 104 vjet burg gjysej nëntatarët e grupit të Zibrakës. Banda krijoi laborator për përpunimin dhe trafikimin e kokainës. Kryeministri Rama bashkë bisedime me banorët e Vajqarit dëgjon sugjerimet për programin e ri, strukturë e posaçme për bashkëqeverisje me qytetarët. Kundërshtarët e Bashës nisin nesër një tur në rrethe me synim anullimin e garës në PD. Do të mblidhen edhe firmat që duhen për thirrjen e Këshillit Kombëtar. Prokuroria heton dhe pistën e trafikut të drogës për zhdukjen e biznesmenit vlonjat dhe ndihmësit e tij. Kërkohet makina dhe servisi ku riparua skafi. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione edhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.